Për të hequr nga duart e fëmijëve tekstet shkollore me përmbajtje skandaloze e cilësi të dobët, Ministria e Arsimit ka nisur konkursin për përkthimin, botimin e shpërndarjen e një sërë tekstesh për arsimin parauniversitar. Sipas udhëzimit të datës 15 prill, këtë të hënë është hapur konkursi për 4 tekstet e klasës së parë, për 14 tekstet e klasës së 6, po ashtu edhe tekstet e historisë së Shqipërisë, histori 4, histori e shqiptarëve 9 dhe histori e shqiptarëve 12. Ministria e Arsimit, Lindita Nikolla, tha se lëndët eksakte do të jenë përkthimi shtëpive botuese Oxford University Press, apo çdo botues afër saj. Të ndara tekstet e shkencore do t'i referohen shkollave më të mira, pra dhe ne kemi përcaktuar aty pas një kontakti të detajuar, profesional dhe investigimi profesional në mënyrë që mos ketë asnjë lloj shmangjeje, qoftë me situatën e fëmijëve tanë, por dhe me kurrikulën, i referuar Oxfordit, Pearsonit, pra janë shtëpi prestigjioze që kanë bashkëpunime me shumë vende dhe me shumë shkolla dhe kanë ofruar mbështetjen për të mësuar edhe tekste cilësore të shkencave eksakte, pra nga këto shtëpi botuese dhe për pjesën tjetër sigurisht autor shqiptar dhe shtëpitë botuese do të kenë mundësinë të përcjellin produktet më të mira që vijnë nga autorët shqiptar. Tekstet e huaja do të paraqiten në versionin e tyre original, ndërsa tekstet e historisë do të ndiqen të gjitha rekomandimet e bëra nga Komiteti i Ministrave të Shteteve Anëtare të Këshillit të Evropës dhe rekomandimet e Asamblesë Parlamentare po të Këshillit të Evropës. Konkursi fillon më datën 20 prill dhe shpërndarja e teksteve duhet të jetë gati për të bërë në 1 deri në 14 shtator të 2015-s.